Na gim si ishte sorolatur gjithë natën. Martini takoj një qanë gjahu plak. Të strukur në anë të rrugës. A i ishte një pamje të trishtueshme dhe për pshërëtim të thellë. Qarë ke? E pyet i Martini. I mëzët dëmte të më vristem, nga që s'ka më fuqi të gjuaj. Ndaj i ambatha, por nuk e di ku të shkoj. Kam uri dhe etje. Eja me mua, kam dëgjuar se në Bremen kërkojnë muzikant. E pse jo, po të shoqëroj, do të bëjmë rrugës tëk. Tha qeni Argo. Martini dhe Argoja nisën të ecnin krah për krah në rrugën që të qonte në Bremen.